Nëse Greqia vendos të thotë jo paketës së masave që ka propozuar Trojka, atëherë dalja e saj nga eurozona do të jetë shumë e afërt. Për ish antarin e bordit të Bankës së Shqipërisë Arjan Kadareja, grekët kanë dilema të forta dhe është vështirë të parashikohet se si do të votojnë ditën e diel, por rezultati i ngushtë pritet të prodhojë trazira politike. Një po e referendumit nuk e siguron 100% marrëveshjen, por ka shumë shanse që të arrihet një marrëveshje. Nëse referendumi thotë jo, atëherë shtohen shanset që Greqia për mendimin tim të dalë nga eurozona. Tronditja që mund jap tregjeve europiane dalja e Greqisë nga zona euro rrezikon të rris kostot edhe të borxhit të Shqipërisë. Të njëjtën parlamenti miratoi riemetimin e eurobondit. Mund të ketë turbulenca nëse Greqia del nga eurozona. Mund të ketë turbulenca dhe kjo mund të sjellë që të rritet normat e interesit në tregjet financiare botërore, kjo mund ndikonte jo për mirë emetimin e eurobondit. Arjan Kadareja thotë se edhe nëse ndodh skenari më negativ për Greqinë, Banka Qendrore Europiane nuk duhet të lejojë falimentin e bankave, por duhet i shpëtojë ato, njësoj siç ndodhi me rastin e Argentinës. Çu ka ndodhur dhe me vende të tjera kur qeverit mund të falimentojnë, por është bërë çështë e mundur që të mbahet pjesa kryesore e sistemit bankar, pjesa solvente që quhet. Unë them që do bëhet çështë mundur që të mbahet kjo pjesë, pra tek e fundit paratë e emigrantëve që janë në formë depozitash me bankat greke do të jenë të sigurta. Nëse Greqia bie një gjë është e sigurt, ajo do të jap ndikim jo vetëm në Europë, por dhe në vendet e rajonit përfshirë dhe Shqipërinë. Vetë Banka e Shqipërisë ka ulur pritshmëritë që ka për rritjen ekonomike të vendit tonë gjatë këtij viti.